Ne do të vazhdojmë të flasim për vendimin e sotëm, me më në studi është të gazetari ju Neni Ferhati. Eni, Eni mirë se erde, cili është vendimi i sotëm në bi që është marrë këtë vendim, që të mos niset një procedim? Në fakt, vendimi i sotëm nga gjyshtari e rion qera do të atilsoja një vendim të kopsitur, Dhënë, në thënë edhe arsujetimi i gjyshtarit i cili u shërtua nga, nga, nga shorti që hodhë në gjykatën e posashmi, ishte një vendim ko gja i arsivetuar në gjith strukturën e ti në basë një vendimi gjysor. U pa në fakt që i se vlerësuar nga gjyshtari, sepse a, që është që u shurtuan në dhomë këshëllimi pa pranin e palve në orën 10 dhe që dolin me një vendim të arsivetuar me 20 faqe në orën 11 dhe 30 minutat që ka le dyshime që është uh, arsivetuar më herët, pra është për ka më herët gjyshtari për dalin në, në këtë konkluzion që është diçka e natyrshme në fakt, për shkak të sensitivitetit të lartë të çështjes, por edhe kompleksitetit të saj. Gjyqtari renditi paktën pesë arsye shumë decisive që unë i lexova në në atë vendim që kanë bën me një shkak ligjor të qëndrueshëm, siç është paraqitja e një prove të re, siç parashikon kodi i procedurës penale për rishikimin e një e një vendimi në këtë rast rishikimin e një pushimi të një çështje dhe rasti i dytë që ka të bëjë me ngërçin ligjor dhe që ishte, do të thoja, edhe e, arsua më më, më rëndësishme e këti vendimi, ishte fakti që gjyshtari Herion Qela, si gjithon edhe organin e, e prokurorisë, dhe konkretisht të rejshë prokurorë, nëse do të mund të atë cilësojmë të tjilë, përshka kësë në atë ko, e, ndjekja ushtrimi i ndjekjes penale për zyrtarës në këtë rashtë do t'i me dihu ka qenë deputet, ka qenë atributi prokurorisë për gjithshme, duke marrë me radhë që nga ishë prokurorja Ina Rama, Adriatik Tlalla, por dhe prokurorja e përkoshme Arta, Arta Marku. Pra, gjykata e posashme, konkretisht gjyshtari e riontë qela, do një përfundimin që nuk mund të kemi tashme një ndjekje penale pas 10 vitesh, ku ju keni patur gjithë kone e nevojshme dhe ashtë me tepër nuk keni patur asë një penges ligjore për ta, për ta ushtruar këtë, këtë ndjekje penale sigurisht është një vendim që ka, ka debat dhe do të prodhoj debat për shkak se kemi një institucion të ri, si që është spaku që e mori këtë iniciativë dhe që u vunë në levizin nga kalzime penal që kishte depozituar në këtë institucion zonja durdat të cilin e kishim pak më parë në, në studio. Do të kemi një ankemim të menjë hershëm, si që nga bëri me di e lë, i spak zoti, zoti kraja, por unë i faktit që kjo që është të të shkojë sërish në, në gjukatën e lartë, dhe do tjetë një paradoks, pasi po kjo gjukatë dha vendimin e pushimit në vitin 2009, kjo gjukatë para pak muajsh ish uh, shpalli mos kompetencen duke e agaluar gjukatës posashme, uh, dhe besoj që spak do tjetë i dedëruar që nëse gjukata e apelit e cila do të marri dosin tashme, do t'a të në fushi këtë vendim shkallës parë, do tjetë i dedëruar paktën procedurialisht të shkojë sërish në, në, në gjukatën e lartë, dhe ligjim mati për, për e ka të specifikuar që është prokurori i çështjes, pra prokurori i shkallës parë, pra se nuk ka prokurori apeli spaku, ta ndjeket çështën deri në në gjykatën e lartë. Pra, me sa duket do të jetë sërish një procedurë e gjatë, do vazhdojë sërish në shkallë të gjyqësorit, por që nuk dihet se çfarë fatit do të ketë. Pra, familjarët do vazhdojnë edhe të presin. Familjarët do vazhdojnë të presin, ka padur dhe ankimet shumëta në gjykatën europiane të drejtave të njerëjve në Strasburg. Mbetet, shikojmë se kushtë do tjetë qëndrimi gjukatës apelit, pasë mund të kemi një vendim që mund të i bërnbjusit gjitha e, këto detaje apo procedura që e, ka gjetur në kundështim me ligjën si pasë përgurëri shkallës parë kundër korupcionit dhe krimit dhe krimit të organizuar. Ndërkoshe, interesant është edhe kushtë do tjetë pasurimi dhe argumentimi që do t'i bëjë prokurirja e posaqme në apel, pikërish gjetjeve dhe konstatimeve që u bënë nga shkalla e parë që kanë të bëjnë me këto element që, që ne përmendëm dhe inëm vizuan si shumë të rëndësishme. Felim derit e një. Felim derit e një.